Iman Metalla, dekan i Fakultetit të Studimeve Profesionale, është duke shfilluar takime në çdo nivel, ku po prezanton platformën e tij për rektor në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Adrianet Televizion e intervistoi zotin Osman Metalla për të mësuar më shumë rreth ecurisë së fushatës për rektor dhe platformës me të cilën ai synon ta transformoj UAMD-n në një universitet elit. Me një karrierë të gjatë dhe të suksesshme në sektorin akademik, Metalla u shpreh se ishin kolegët e tij të cilët u bën iniciator së pari për të përfshirë në këtë garë. Mendoj që momenti i kandidimit ishte një moment rezultante e shumë faktorëve të ndryshëm, së pari dëshira e shumë miqve dhe kolegëve të mi të universitetit, të cilët dëshironin që në krye të universitetit të kishin një person i cili garantonte ardhmërinë e universitetit, vjeshmërinë e ndërkombëtarizimit, që është një nga pikat kryesore dhe shumë të rëndësishme të këtij universiteti, dhe natyrisht të bëjmë këtë universitet një universitet i cili të jetë një universitet që ofron ekselencë, një universitet i cili të jetë i dashur për studentët, të ofrojë sa më shumë programe, cilësi akademike, dhe një universitet i cili të shërbej dhe tregut të punës, të shërbej zhvillimit të rajonit Durrësit dhe pse jo të gjithë Shqipërisë. Pra të jetë një universitet i cili të ndjehet në komunitet. Këto ditë, Metalla është duke prezantuar platformën që si të shprehet do të shëndroj universitetin në një qendër ekselence akademike në vend e rajon. Në fokus të këtyre takime, sigurisht që është personeli akademik dhe studentët, natyrisht pa përjashtuar dhe stafin administrativ të këti universiteti. Ne kemi zhvilluar takime mjaft intensive me të gjithë stafin akademik. Takimet kanë qenë qoftë në grupe të vogla, qoftë individuale, por tashmë jemi në shpalosin e platformës dhe shpalosja e platformës është bërë mbipas departamentesh, duke ulur, duke biseduar, duke analizuar le të themi të gjithë elementet e platformës dhe natyrisht edhe duke të rrequr mendime, pasi kjo platformë është një platformë e cila do të shërbejë si një lloj strategjie, si një lloj udhërrëfyesi për drejtimin e universitetit në 4 vitet e ardhshme. Unë i siguroj që kemi patur një bashkëbisedim të jashtëzakonshëm me kolegët, kemi marrë mendime të shkëlqyera për t'i reflektuar në atë platformë dhe natyrisht së bashku për të bërë më të mirën e këtij universiteti. Duhet të themi që universitetet sot janë përballë sfidash shumë të rëndësishme. Së pari ne kemi domethënë një sfidë e cila është le të themi mbarkombëtare, por jo vetëm, ulja e numrit të maturantëve që regjistrohen në arsimin e lartë. Dhe pa diskutim në këto kushte është shumë e rëndësishme që universiteti të përmirësoj, të jetë më atraktiv, të përmirësoj pra ofertën akademike, të jetë më tërheqës për studentin, të ofrojë cilësi, të ofrojë kushte. Pasi studenti kur vjen në një universitet nuk vjen vetëm për të mësuar, por për të bërë dhe jetë studentore. Çka për hir të vërtetës unë do të them që jeta studentore në universitetin ton nuk është aty ku duhet, është e varfër dhe unë mendoj që në 4 vitet e ardhshme ne kemi një plan për t'i ofruar shumë studentit tan, për t'i ofruar një jetë të pasur ekstrakurrikulare ku ai të vijë, targetohet, pra jo vetëm të mësoj, por të bëhet dhe një qytetar i mirë me të gjitha dimensionet që e kërkon shoqëria sot. Ndaj dhe unë mendoj që ky është misioni i universitetit, por edhe për stafin akademik, natyrisht që ne kemi një plan ku ofrojmë absolutisht shumë të thoja element të cilët e motivojnë stafin akademik, duke filluar që nga nxitja në karrierë, motivimet e ndryshme financiare brenda kuadrit ligjor shqiptar dhe natyrisht edhe përmirësim të kushteve të punës, zhvillim të teknologjisë, bërjen e një kampusi green, që do të thotë të përdorim sa më pak lehtë, të jemi sa më miqësor ndaj mjedisit nëpërmjet digitalizimit dhe përmirësimit të shërbimeve TIC dhe platformave të ndryshme në kampus. Pra, mendoj që programi është shumë dimensional, është do të thoja një program që ofron ekselencë, ofron zhvillim, ofron kushte më të mira dhe bën Universitetin e Durrësit një universitet të pëlqyer, një universitet i cili të tërheq studentët dhe studentit të vijë me dëshirë dhe të shpenzojë më shumë kohë në kampusin universitar. Metalla tha se universiteti do të jetë promotor i bashkëpunimit rajonal dhe europian, ku mësohesh dhe zhvillohesh, argëtohesh, por duke zgjidhur pikë së pari disa prej problemeve të mbartura që lidhen me transportin, qëndrimin e studentëve e të tjerë. Absolutisht, këto janë problematika shumë të mpreta, pasi nëse ne flasim për prekjen
ose rënjën e numrit të studentëve që regjistrohen në Durrës, një nga arsyet, dhe unë ju siguroj që një përqindje jo e vogël e maturantëve nuk zgjedhin Durrësin për shkak të mungesës së një transporti të qëndrueshëm, cilësor dhe të besueshëm. Pra, në një moment kur ne nuk kemi një transport i cili lidh në mënyrë të rregullt në orare fikse qytetin me kampusin, studentët kanë vështirësi, pasi jo të gjithë janë pajisur me mjetet personale, çka sërish nuk është shumë miqësore ndaj mjedisit. Unë mendoj që zgjidhja e këtij problemi është një nga problemet imediate, pavarësisht se nuk është drejt për drejt në kompetencën e një rektori. Por një rektor ka përgjegjësi sociale ndaj personelit, ndaj studentëve, në mënyrë që t'i ofrohen kushtet më të mira, pasi në fund të ditës ne duam që ky universitet të funksionojë, ky universitet të ketë student, dhe që të ketë student duhet të ketë infrastrukturën që fton student. Infrastruktura që është sot në fakt nuk është shumë miqësore për të ftuar student, ka nevojë dhe unë mendoj që në bashkëpunim me pushtetin vendor, në bashkëpunim me pushtetin qendror, ne do të gjejmë të gjitha mënyrat për të përmirësuar në mënyrë urgjente transportin që lidh qytetin me kampusin. Por jo vetëm. Ne do të themi që kemi rreth 50% të personelit të cilët vinë nga qyteti i Tiranës. Dhe edhe për ta është një, do thoja, shqetësim jashtëzakonshëm çështja e transportit, dhe unë mendoj që ne duhet të krijojmë mundësitë që të vendosim linja sërish duke lobuar, pasi thash nuk kemi ne vendimarrës, nuk është rektori vendimarrës për transportin, por rektori ka një gjë shumë të fuqishme, ka zërin e 310 pedagogëve dhe të 18.000 studentëve të këtij universiteti për të folur në emër të tyre dhe për të kërkuar fuqishëm për ta, për të zgjidhur këto probleme që shqetësojnë qoftë stafin akademik, qoftë studentët ta. Kujtojmë se në Durrës, si kudo në universitetet e vendit, më 21 qershor do të zhvillohet procesi i sjedhjeve për organet e reja drejtuese.